Këtu e shkojnë traktor, Ferguson që të më nata. Edhe shkojnë i mushëm me ushtarë plëtë. Na të, e këna kryo aksionin tënë, atë i kumë shkep 100 copa, edhe kumë rru sinjinë tjetër e kumë gjitë. Kur do në më natë, me qëtë mund atë punktin, atë ishën disa ushtarë në atë punktin e tyne, ishë kështë qenë edhe një femen, atë, a na të shpreka dhe që më peqëm me gjujtë, ta. Po në atë moment, unë një rrume një traktori, edhe kënëshin shkit edhe ka vishin gjushin me armë, ndryshme, atë këtë. Edhe për në ba, nuk e dita shka bekime me Mehmeti, pa presën pak se të është të orë dishka. Po ja rruga ku ishëm na, ishë atë traktori në vikë edhe më ofër se sa ishë punkti. Këtu e që shkojnë traktor, Ferguson që të më nata, edhe shkojnë i mushëm me ushtarë plëtë. Në atë, e këna kryo aksionin tënë, edhe gjatë gjutjes, mund personalisht, ishëm të sinjit mitrolejtet, për të vjetër, dikun 50 copa mu ka koqit mitrolejti. Dikun që shkrej 50 fishek mu ka koqit. E këmë raportir edhe herë, më ka gjutje dhe fishek mu ka koqit apet. E në të nëzet, i këmë ra grësht. E në kujtët, më ka thonë këmë e mejtë, ta, ha, se më bëshin haqë, haqë, shak i është, mu koqit është po mirë. Ati i këmë shkrej 100 copa, edhe këmë ru sinjit tjetër e këmë gjitë. Edhe në tërhek për atuit, kina shku, ato ku gondantë në rrishëm një katon që jetë të tërke lagja bardiqi, gradit. Po që akumë mas interesantë se këta aksion nuk rrë pik ditës, asë një gjuqe, forcat sërbës kanë bërë. Dere sa so, moment ku të arru, ku të arru, i këna morë naj, na imë dhëmë, i këna morë ordi, i këna qenë mi fshi. Po, në atë momente, kanë gjuqë shkit me të. Forcat të kanë gjuqë me të, në atë shpinë ku i në kona. A ishtë një shpinë me tulla, po fati ju në kohin dritare, prejla në rrëk njeve, bo ka rrëk dikon manat, muri, njeva pak në të mhazi, po pështëm. Më që jemi të topi, natyrisht që ta kanë përdojrë përvez granata dhe të artillerisë më atërani dhe minahez, është një ras për cilën ju keni qenë prezent kur dy bashkëluftar, dy misë, dy shokë në ngusht vriten dhe duket ju plagosin apo vla juj, si ka qenë dhe kur ka qenë. Po, kjo ku një njore ma heret, kjo ka qenë në fshatin Bajit, piken zërë, kom qenë one, Florim Kishina Vlovi jam, Elmin Lesroni, dëshmur, Rahim Brajtoj ta qenë dëshmur, dy kushre tjerë, Gjevdet Kishina, Nazmi Kishina, po ku një përsen tjetër Arben Nebihi, edhe ajo është bashkë lëftetar. Ato gjatë të fëndzives, në dërgun, me shkun piken zërë, se mu shmë një forcat sërbe. Po ato ka posa dhe granatime shumë, shumë trauma. Bësoni shumë. Tu u këllë dhe kërë. Edhe në olëm, në kujtu që si sët, u kënë ofër mirë Rahim Barjaktori, jam kënë onë ullë, Elmija, Gjevdeti, Nazmija, lovë jam Flërimi, kënë këtu, për bolë. Edhe Arbej në Kumanejna. Edhe kërë kërnatime të larta, po kërë një kërë zhumë me nahesit, të vishtu piju, në dhe kërëm së rëzek. Po në ato moment e kënani minahetet kanë kërsit, po nuk e kënani zhumë ka kanë shku. E rarar minahetet bashkë mesin tënë. Ato ku fati, unë e di që ku jam që ku më vjellë, më hupi trullaj. Edhe ku më po vlamën e madhë, ta me Flërimin, i ka shku gjaki këtë. Edhe ja ku më fshim me dorën bërë, tak, ta në vlaj e mirë, tha mirë janë, tha që më ka trullu. O që ku, më që Rahim Barjaktori, e ku më po, e kështë asko vete këtë me dorë. A Rahim a e mirë, e ku më boj, ka boj kështë me kry, po s'ka mujtë me full. Se neve në trullaj dhe i parë dëmë, i parë dinamit, i minahit që ro, hupi pak orientimin. Gjevdeti në Almija ishin kohë mirë. Në ta ka piskot e Elmir Lestroni ishë ofër mirë qyshtë. Kër jam qunë në kohëm, po më ka rrëk edhe mu. Me këtë Elmin bashkë më hajgore pak ma shumë. Ashtë Elmir që, ashtë më të bajgore se Flërimin e ka rrëk dhe po më duket e Rahimi së mirë. Se në ta i ka pesit Rahimi të gjoki këtë edhe për hënë e përgoje. Halo paro e kom kopon e kom shu pushtë. Të një Elmija ka dhe, o valoj, thë dhe mu më ka rrëk. Kër jam qunë të Elmija, pikë gjokë Elmisin këmë po kërkojnë. Tha më duke të më pak puta më për njëtë. Tha shë jo bel mes të ka rrëk. Me shë këtë jo sari ftyra. O bu sari silula. Kërë kom një këteshat, e kom përgjil, e kësh posë këtë vëni, kash. A mu e kësh, thënë, e kësh pikë. Pikë gjokë Elmisin Lesonin s'ka qitë jashtë. E kësh për rrëk këtu. Po për një kohë shumë qëkur, dëtë janë dekë.
Do thonë dytë në durë të ua. Po, dytë. Dhe cili ishte reagimi pas kësaj uji? Reagimi jo, pas tave që kena morë, kena qëtëm në atë mundësi tuan se kena mujtë për shpejt e shpejt mi rahatu, edhe kena vazhdu ditë nga vetë me njëftimet në panaleqë.